të për të marrë pjesë këto me lek kush zot që të tubimet të e dijes, tubimet bimet kheri, të bimet ku Allahu i larsuar madhrohet, përmendet kërkohet falje <coughs> dhe mësohet kheri apo feja në përgjësi. Me leket e gjenje të tubim të tjilë nuk ndalen vetëm për vete që të përfitojnë prej ati tubimi. bimi. Mirë po shkojnë edhe i thrasin edhe me e tjerë që e me kuptu dhe thotë se nuk kanë zili kërshin njëri tjetërit. Ashtu edhe neve duhet të jemi të tillë që të mos bartim zili ndaj vëllezërve besimtar apo motrave besimtare, por thjesht ua duam hajrin që të gjithëve dhe aty ku e gjajm hajrin ti thrasim apo ti ftojm edhe të tjerë. Jep me kuptuar gjithashtu se diturin nuk duhet ta ndalim për vete, por duhet ta transmetojm edhe ta përcjellim edhe tek të tjerë, qofshin ata të afërm, qofshin gjenerat apo edhe matrisë na do të thotë qofshin familjar e vlad etjer, etjer. e tjerë e tjerë. ë Gjithashtu kjo thirrje në jetëtet tregon se me e rrethojnë kët tubim përderisa thash është për hir të Allahut, pastaj përderisa vazhdon ky tubim apo në kët tubim që të përmendet Zoti. Pra, nëse tubimi është një orë edhe 30 minuta flitet për Allahun, flitet për hajrin, ato 30 minuta kanë me qëndrim me laçet aty. Në momentin që i ndrohet çasja, kuptimi, edhe temat aty të bimë dhe fillohet do të thotë për shembull të të bëhat shaka të të provat me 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 biseda të kota ose ndoshta edhe të bëhat për gojimi të ofendohen të tjerët qofshin ata që janë prezant apo ata që nuk janë prezant të planifikohen gjëra të sherrit të përhapen e mangësi besimtare ose të njerëzën përgjësi, në ato qase që i nërohet kahja e të bimet me leket largohen për e ato